Besimtarët e Fes Islamë në mbar botën sot festojnë Fiter Bajramin, fest kjo që vjen me përfundimin e muajit të Ramazanit. Fiter Bajram është fest që paralajmëron se me përfundimin e Ramazanit, besimtarët të solidarizohen me të varfrit, duke shtrirë dorën e ndihmes për të gjithë njerëzit në nevojë. Por, prej kur daton festa e fitër Bajramit? Bajrami pari profetit Muhammed ka qenë në vitin e dytë hijri. Besimtarit musliman përkatsisht shënojnë edhe disa datat të tjera, si bedrin, qlerimin e mekës, kadrin, miragjin, Mevludin dhe të tjerë. Në këtë dit a gjëroat, lezojt libri shenjt Kurani si dhe bët falja, pastrimi ambientit brenda dhe ashtëpis, oborit dhe rrugës. Islami si religion i kushtën në rëndësit të madhe pastërtis individuale, kolektive, por edhe pastërtis shpirëtërore. Në prak të festës o fitër bajramit, besimtarët pastrojnë shtëpin dhe përgaditen, bëjnë edhe përgaditjet e tjera për kremtimin e kësaj festët. Festa e fitër Bajramit nisë me falin e namazit të Bajramit në Gjami, për të vazhduar pasaj me drejken e Bajramit dhe pritjen e misafirëve. Gjatë fesës e Bajramit, muslimanet duhet të vishë mirë, me roba më të mira që kanë. Djetarët musliman pajtohen se muslimanet para se të shkojnë e namaz të Bajramit duhet të hamë diçka. Ishte praktike profetit Muhammed t'i haj disa kokra hurme zakonisht para faljes së bajramit. Kjo është shenjë që po për përfundon agjerimi. E kunder të dhe prove bajramit të kurbanit, në atë ras nuk ha mas gjatë dërisa të këthejmi prej namazit të bajramit. Falja e bajramit është kua e fundit për të dhe ndihme në solidare për të varfrit. Në rëthanat e atë hershme, profeti ka urderuar që ndihme solidare të ndohat para namazit.